Gjykata e posaçme lanë Qeliu ish kryebashkiakun e fusharzit Fran Tuci, i cili u arrestua mbrëmjen e 12 korrikut me urdhër të SPAK për shpërdorim të detyrës dhe shkatërim të pronës. Përmes veprimeve apo mos veprimeve të tij, ai lejoi ndërtimin e një rruge në një zonë të pyllëzuar pas një autorizimi. Dëmi shkaktuar nga ndërtimi i këtij segmenti ka vlerën e 234 milion lekëve, krahas dëmit të shkaktuar përmes gërmimeve në volume të konsiderueshme, të cilat çuan në shpëllzim. Ndërsa ndaj Ndoc Markut, administratori të njësisë administrative i Ball, gjykata la në fuqi kërkesën e prokurorisë, arrest shtëpie dhe po ashtu edhe për fadromisin Durim Mark Gjekaj që kreu punimet, detyrim paraqitje. Gjatë seancës, ish kryebashkiaku Fran Tuci tha se banorët e zonës i kishin kërkuar hapjen e rrugës dhe madje kishin mbledhur edhe lekët vet, ndaj ai ju a kishte dhënë lejen, por gjykata nuk e mori parasysh këtë shpjegim. Vepra penale e shpërdorimit të detyrës për të cilën akuzohet Fran Tuci parashikon një dënim me burg deri në 7 vite, ndërsa ajo e shkatrimit të pronës me gjob ose deri në 3 vite heqje liria. Kandidati i Partisë Socialiste në zgjedhjet lokale të 14 majit luftoi për një mandat të tretë, pasi e mbajti postin e kryebashkiakut që nga viti 2015.